Që ke është të kallëzu, Daut, viti 62, dimën, acar, fërfllaz. Fel, ti, Ahmet, që po ndërhyj pak, po, që kesh pësure për për vjera, pak. Grue! Po ati njeri? E s'më një të në këto shpëzore, pa ti njeri. Me i herë se jam trëllova. Je trëllov, kur të trëllov, i shpull të kallëzaj. Se harrojnë ka herë gratë, shto, qa. E, që ke është të kallëzu, fërfllaz, mëre Daut, që pasha shpirtin e nonës, qaj dimën në kun, dimën për i mesë, këto dimna mu të i pashe gjasë, borë nuk po bje. E, po. E boni zoti bardhë, bardhë, dektert, naj maj që nuk qkrihet, nuk qkrihet. Mëre metëm pa harq. Po. Metëm pa sene, metëm pa bukem të A molit këpës pak se që e përmene borën, Po. po më duket pak ftohtë e kibe, s'të pa naft pak. Po thua, grue! Oj gru! Ec mëre shko qoj dhe deru, he, mu shatë koftora, pse që u mërdhijem. U qyqe me Ec! herë. Çka po me kur mojti bora ashtu. Po 62, ta që për të kallëzoj e bon me anë edhe ti, o kon katastrofë e madhe. Ati njeri e pas ka ngrija. Jo, më. Edhe do të shtu gona. E, më, da, më, da. Ku mete? E, që kërë të kallëzue, dimën, në bërë, as të qelë ke derë, as nuk është i ke dri.